Përshëndetje, përshëndetje e të gjithë teleshikuesit, mirë se erdhët përsëri në emisionin The Life School Masterclass Show ose Masterclassa e shkollës së jetës, ku çdo javë ne zhvillojmë tema të ndryshme rreth zhvillimit personal dhe profesional. Në fakt ne besojmë që jeta është një masterclass e vërtet dhe rrugtimi dhe eksperjenca e gjithë secilit ka një vlerë të paimagjinueshme dhe duhet të ndarë me njerëzit e tjerë në mënyrë që ne të inspirojmë dhe të ofrojmë një kontribut më të gjerë në shoqërinë tonë. Në platformën globale të shkollës së jetës, ofrojmë shumë hapësira të ndryshme për zhvillimin e aftësive dhe eksperiencave jetësore dhe profesionale, nëpërmjet akademisë, programeve, trajnimeve ose kurseve të ndryshme që ne ofrojmë. Sot në fakt kam derin të kem një të ftuar shumë speciale dhe të veçantë, Edi Gogun. Edi, të falenderoj shumë që gjete kohën, unë e di që ti e ke kohën shumë të angazhuar, dhe të falenderoj për pranimin e ftesës në emisionin tonë sot. Unë të falenderoj shumë për ftesën, Elona, dhe është kënaqësi shumë e veçantë. Edhe shumë komplimenta që nuk e keni humbur as pak freskinë edhe rritëshmërin e gjuhës Shqipe. Të falenderoj, kënaqësia dhe nderi është kompleti imi. Edi, do të fillonim intervistën me një prezantim të shkurtër. Mund të prezantosh pak veten për teleshikuesit që na ndjekin? Me shumë kënaqësi. Siç e thatë edhe ju, unë quhem Edi Gogu, emri gjatë kam Edlira, po ka mbi 35 vjet që askush nuk më thret Edlira, përveç se në rastet kur më duhet të paraqitem në ndonjë zyrë apo të marr ndonjë certifikat apo ndonjë dokument veçantë. Unë jam e martuar edhe së bashku me bashkëshortin kemi 3 fëmijë. Unë jam, le të themi, në një farë mënyre sipërmarrëse sociale, edhe më pëlqen që në kohën time, domethënë gjatë punës time, të jap maksimumin për të ndihmuar në mënyrë të veçantë nënat edhe familjet, pasi jam e përfshirë në krijimin e një lëvizjeje prindërore që synon të fuqizojë familjet shqiptare dhe komunitetit. Dhe kjo lëvizje quhet Për Familje. Kështu që dëshira ime është që të shoh sa më shumë nëna edhe prindër, të cilët frymëzohen për të përqafuar rolin e tyre në familje, padyshim edhe unikalitetin me të cilin ata janë krijuar. Jam autore librash për fëmijë. Gjithashtu jam edhe blogere. Nuk jam fashion blogger, por jam blogere për çështjet e familjes, të martesës, të këtij spektri, të cilit unë e kam me kaq dëshirë dhe me kaq pasion. Të falenderoj për këtë prezantim dhe në fakt përkojmë pak a shumë me misionin që ti përmende si përmarrëse sociale dhe me këtë zhvillimin në jetën e përditshme të individit në ratë të parë dhe pastaj të gjithë familjes në gjërë. Të përgëzoj për çdo gjë, për çdo arritje dhe faleminderit. E gjëjim që të mësonim shumë nga kjo intervist nga ju sot. Shumë faleminderit. Shpresoj që ato që unë do të ndaj, qoftë ato gjëra që mund t'i quajmë si arritje, por ndonjëherë ne mësojmë më shumë nga rrëzimet edhe nga ato pikat e vështira ose le të themi dështimet. Ato janë mësuesit, megjithëse janë të vështira, janë mësues të mirë edhe të kujdesshëm. Pa tjetër, dhe në këtë pikë, do doja të pyesja, mund të dash me ne disa nga mësime ndoshta ose sfidat më të rëndësishme që mendon që ju ka ndodhur në rrugën tuaj personale ose profesionale që kanë ndikuar në karakterin dhe misionin ose në punën që ju bëni sot? Gjithse cili nga ne ka një moment të caktuar kur ai përfshihet dhe themi në një farë mënyre ulet në bankat e asaj që quhet shkolla e jetës. Unë kam filluar të punoj që studente, edhe pa dyshim nuk e harroj asnjëherë momentin e parë të ditës së parë, nëse isha studente dhe kisha punoja edhe part-time. Unë nuk e kisha iden, kisha vetëm një pasion dhe një dëshirë dhe nuk e kisha iden se si ishte të menaxhoje një projekt. Unë isha asistente e një zonjë, punoja për një projekt të huaj britanik në atë kohë në Shqipëri. Edhe shkojmë atë dëshirë në madhe që unë do të ndihmoja, unë do të ndryshoja botën. Edhe e gjeta veten krejt të papërgatitur dhe ajo që ishte përpara me ishte shumë më shumë se sa unë mund të mbaja. Kështu që dita e parë ishte goxha e vështirë, edhe nuk rria asnjë sekond pa mbajtur shënim gjithçka që më thuhej, çdo porosi që më jepej. Edhe pas javës së parë fillova të shijoja atë gjë.
Kështu që aty mora mësimin e parë që asgjë nuk është e lehtë edhe unë nuk duhet kisha frikë nga fillimet. Fillimet ndonjëherë janë shumë sfiduese, sidomos ato fillimet e reja, por që duan pak kohën e vetë. Kështu që ky ishte një mësim që unë mora në moshën 19 vjeçare, edhe më ka ndihmuar dhe më ka inkurajuar që dhe në momentet të caktuara të jetës edhe të punës time, edhe kur gjërat kanë qenë të vështira, apo kur atyre, ose kur më është dashur të rrëzohem, jam përpjekur dhe jam gritur për ta filluar përsëri nga e para. Kështu që më pëlqen sepse këto mësimet e mira mbeten gjatë me ne. Edhe gjatë viteve, ndërsa jeta vazhdoi, unë përfundova studimet edhe më pas pata ato eksperiencat e tjera të punës, kam mësuar që të mos u trembem sfidave. Sfidat janë ato që na trembin edhe na friksojnë, por gjithashtu sfidat janë ato që na bëjnë edhe më të fortë. Edhe përmes sfidave ne ngrihemi shumë herë edhe më të fortë. Kështu që mua më pëlqen të mos i them jo gjërave të reja, edhe kur gjërat duken shumë të vështira, unë them do ta provoj një herë. Kështu që gjatë viteve dhe eksperiencës time në punë, kam mësuar që asnjë gjë nuk duhet i thuash jo, edhe duhet të provosh, duke kërkuar ndihmë tek të tjerët, padyshim, tek ata që mund të kenë ecur përpara teje në atë rrugë, por gjithashtu duke besuar tek puna e mirë në ekip. Suksesi është tek puna e mirë në ekip. Gjërat e mira nuk arrijnë vetëm, si sfidat, ashtu edhe fitoret shijohen më shumë edhe kanë më shumë vlerë kur ti punon në ekip dhe është shumë e rëndësishme që ekipit ketë një zemër edhe të jenë të gjithë të motivuar për të arritur qëllimin e përbashkët edhe arritjen e atij rezultati që mund kemi vendosur si target për të arritur. Por ke shumë pika të rëndësishme, vërtet shumë të rëndësishme dhe mësime jete dhe mësime profesionale, sepse pak a shumë nëse themi përsëri tek rrugtimi i jetës tonë, ne flasim shpesh për këtë në shkollën e jetës, si çdo gjë nuk ndodh rastësisht, po ndodh tamam ashtu siç duhet. Edhe sfidat janë aty për të na mësuar dhe për të na zhvilluar një diçka të karakterit ton që do të na duhet për ndoshta për ta përdorur diku tjetër gjatë rrugëtimit ton. E vërtet. Edi doja të flisim pak për prindërimin e qëllimshëm dhe si është, domethënë si është ndryshe ky lloj prindërimi dhe pse është i rëndësishëm duke krahasuar ndoshta me prindërimin tradicional, do ta quaja unë të brezave të mëparshëm. Sa herë që zihet në gojë fjala prindërim, gjithë secili prej nesh ka disa kujtesa apo ka disa lloj ndjesish. Ne mendojmë për prindrit tan, por njëkohësisht mendojmë edhe për fëmijët tan. Mendojmë për prindërimin që ne kemi përjetuar, pra prindërimin e prindërve tan, edhe mendojmë për prindërimin ton. Edhe në momentet kur ne jemi prindër, sidomos kur jemi prindër për herë të parë, kemi brenda vetes dëshirën për të takuar prindin e përsosur, ose prindrit e përsosur. Unë kam qenë në kërkim të kësaj gjëje, pra kërkoja një çift që do të ishin prindrit e përsosur dhe modeli që do më frymëzonin, edhe do të më ndihmonin mua që të gjitha pyetjet që kisha, ata do të më tregonin ku mos të gaboja. Me kalimin e viteve dhe nga bisedat me shok, me miq, gjithashtu edhe me vitet në prindërimin ton, unë kuptova që prindërimi i suksesshëm nuk ekziston. Pra nuk ka prindër të suksesshëm. Ka mënyra të mira të prindërimit, por nuk ekziston krijesa e prindit të përsosur. Kështu që fillova të heq dorë nga të torturuarit edhe të munduarit të vetes që duhet jem e përsosur në çdo gjë, nuk duhet bëj asnjë gabim, çdo gjë duhet të jetë në mënyrën më perfekte. Ndërkohë që prindërimi i mirë është që ti të përpiqesh çdo ditë të japësh më të mirën, pa harruar që të vendosësh në qendër të vëmendjes tënde dhe të prioritetit të mirën e dikujt tjetër që janë fëmijët e tu. Dhe nuk ka një mënyrë të caktuar prindërimi, por ka disa mënyra prindërimi. Pra çdo ditë ne prindërojmë dhe le të themi ushtrojmë pjesë të vogla të gjithë këtij mësimit apo të njësisë së madhe të prindërimit. Gjatë viteve ne zbulojmë dhe shikojmë që krijesa më e rëndësishme e cila na është besuar ne për të arritur dhe për të kujdesur është fëmia ose janë fëmijët tanë. Kështu që gjithçka që ne bëjmë ose gjërat që ne nuk bëjmë në lidhje me prindërimin e tyre janë ato që do të kenë sukses apo janë ato që do të shënojnë në një farë mënyre dështimin e prindërimit tonë edhe vështirësitë që do të kenë fëmijët më pas. Për mua një prindërim i mirë është që të rrisësh fëmijë të mirë. Është shumë e rëndësishme që të rrisim njerëz të mirë. Nuk është e rëndësishme që fëmijët jenë të parët e klasës, apo të jenë kampionët në të gjitha llojet e sporteve dhe ta kenë murin apo qafën e tyre të mbushur me dekorata edhe murin me diploma ku
ata vetëm shënojnë ato arritjet e tyre sociale apo arritjet e tyre në fusha të ndryshme. Por mua shumë e rëndësishme që fëmijët tanë të kenë të varur në qafë medaljen e njeriu të mirë. Dhe të njeriu që është i dashur, i dhëmshur, sakrifikues, i njeriu të frymëzues, i njeriu që ndihmon edhe është në një farë mënyrë domethënës, jo vetëm për jetën e tij dhe të familjes së tij, por edhe për shoqërinë edhe kombin ku ai bën pjesë. Për mua është shumë e rëndësishme dhe kur them për mua jam duke folur gjithmonë për ne si prindër, për mua dhe bashkëshortin tim. Për ne është shumë e rëndësishme që fëmijët tanë të rriten si të rritur, të cilët të gjejnë edhe të njohin, të kenë gjetur ndërkohë identitetin e tyre, edhe të dinë se kush janë dhe se çfarë do të ndodhë me ta në jetë. Pra, të kenë idenë se kush janë dhe cili është vendi i tyre në jetë. Dhe është shumë e rëndësishme që të mos na duhet në vitet kur ata të jenë persona të rritur, të riparojmë dhe të rregullojmë dëmet që mund të shkaktohen gjatë fëmijërisë. Kjo ka të bëjë me prindërimin e qëllimshëm. Prindërimi nuk është diçka rastësore, nuk është diçka që ti ndihesh dhe e bën, apo ti nuk ndihesh edhe nuk e bën. Prindërimi është një thirrje, edhe një mision, edhe një privilegj shumë i madh. Dhe nëse kemi parasysh të mirën e fëmijëve tan dhe formimin e këtyre të rriturve, që të cilët nesër do të ecin vetë dhe do të jenë të zotët për të dalë mbanë jetë dhe për të marrë vendime për veten e tyre, kjo gjë është shumë e rëndësishme. Ndonjëherë ne do të ndodhë që do bëjmë gabime, edhe pa dyshim do të bëjmë gabime, të mos kemi frikë në prindërimin tonë që të kthemi pas edhe të themi fëmijëve më falë. Jo një herë, po 10 herë, 15 herë, shumë herë, dhe nuk duhet harrojmë që duhet të themi, duhet të mësojmë edhe të falim vetën tonë, pasi gjatë kohës që ne prindërojmë, është një gjë që bashkë me fëmijën lindë edhe prindi, edhe ne mësojmë prindërimin gjatë kohës që rrisim fëmijët tanë. Për mua është e rëndësishme nëse është e mundur, përveç jam duke përjashtuar rastet kur për arsye të fatkeqësive të ndryshme apo për shkak të divorceve, njëri nga prindrit është detyruar që të prindërojë vetëm, por do të ishte fantastike nëse prindërimi do të bëjë në çift. Pasi të dy prindrit janë një ekip që e kryen prindërimin dhe duhet ta kryejnë prindërimin së bashku. Prindërimi nuk është një gjë që do t'i delegohet vetëm njërit nga prindrit. Të paktën në kulturën tonë këtu në Shqipëri, në shumicën e rasteve nuk kuptohet që janë nënat ato që do të kryejnë prindërimin apo pjesën më të do të mbajnë pjesën më të madhe të peshës edhe të barrës së prindërimit. Dhe padyshim në momentet kur do të ketë vështirësi, mbi to do të vendoset, do të ngrihet gishtë, do thuat këta janë fëmijët që ti ke edukuar apo kështu i ke rritur ti fëmijët e tu. Kështu që është shumë e rëndësishme që edhe kënaqësitë, edhe përgjegjësitë e prindërimit të ndahen edhe të mbahen në çift. Kemi kohë të flasim ndoshta për disa stile prindërimi apo jemi keq me kohën? Patjetër, jo, jemi shumë me kohën. Mm-hmm. Okej. Okay. Ekzistojnë shumë stile prindërimi. Edhe ndonjëherë kemi atë vështirësinë për të gjetur se kush jemi ne apo cilit stil prindërimi i përkasim. Ndërkohë që nuk duhet harrojmë që prindërimi është një eksperiencë krejt unike, pasi ne jemi unikë dhe fëmijët tan janë gjithashtu krijesa krejt unike. Kështu që ajo që funksionon për një fëmijë ndoshta mund të mos funksionojë për një fëmijë tjetër, ose ajo që funksionon për një familje nuk funksionon për një familje tjetër. Kështu që le të përpiqemi ta gjejmë të gjithë si familje, edhe ne si prindër, si çifte, atë çfarë funksionon për familjen tonë dhe për më të mirën e fëmijëve tanë. Edhe të mundohemi që të shmangim krahasimin gjatë kohës që ne prindërojmë, sepse krahasimi jo vetëm që dëmton fëmijët, po na dëmton edhe neve dhe prish punë. Kështu që ne duhet të kënaqemi duke gjetur atë ritmin tonë, edhe të mos krahasojmë edhe fëmijët tanë me njëri tjetrin. Në përgjithësi janë, le të themi, janë veçuar si katër stile prindërimi. Për shembull, prindërimi autoritar. Ne jemi rritur me një lloj prindërimi autoritar, ku fjala e prindit ishte ligj dhe ata vendosnin për gjithçka. Kjo ka të mirat e veta, po padyshim ka dhe anët e veta shumë negative. Kështu që fëmijët shumë herë binden nga frika, binden se janë të detyruar, kjo gjë sjell gjithashtu si pasojë edhe shumë herë gënjeshtrën, sepse fëmijët duan që të tregohen të bindur, po fshehin shumë gjëra të tjera. Edhe kjo sjell lëndim të fëmijëve, edhe sjell një largim edhe distancim midis prindërve dhe fëmijëve. Kështu që kjo nuk është, megjithëse ekziston, nuk është një ndër mënyrat e mira që ne duhet ta inkurajojmë edhe t'i ndjekim. Pra prindi nuk është ai që vendos për gjithçka, si një xhandar apo si një ushtarak, le të themi. Nuk mundet të komandosh jetët, edhe ndjesitë, edhe gjithçka në jetën e fëmijës tënd.
Ndërkohë në krahun tjetër janë këta prindrit liberal. Janë ata prindër që nuk e thon asnjëherë jo fëmijës së tyre. Edhe mund ta imagjinojmë se çfarë ndodh me një fëmijë i cili që në fëmijëri askush nuk i ka vendosur kufi dhe nuk i ka treguar se çfarë është e mirë apo se çfarë është e dëmshme për të. Dhe janë këta prindrit të cilët nuk rrezikojnë që t'i mërzisin fëmijët e tyre, por ju lejojnë atyre gjithçka për shumë arsye. Është dhe më qejf, është më rehat që ti jesh një prind liberal dhe fëmia ju të bëjë çfarë të dojë, por padyshim që kjo ka pasoja në rritjen e këtyre fëmijëve dhe më pas ato do të duken, të gjitha këto pasoja do të pasqyrohen kur këta fëmijë do të jenë të rritur. Padyshim që ata do të replikojnë atë që kanë parë, por ata do të përballen me realitetin, me shkollën, me punën, me shoqërinë edhe do të mendojnë që ata do të jenë qendra e botës, edhe do fillojnë të marrin ato zhgënjime të cilat më pas do të komplikojnë edhe marrëdhëniet e tyre me të tjerët. Janë prindrit helikopter. Donjëherë unë e gjej veten tek disa nga këto llojet e prindërimit, sepse shumë herë gjëra nuk i dim, edhe shumë herë situatat janë të vështira, kështu që të duhet të lundrosh apo të kalosh të bësh një tranzicion midis këtyre stileve. Prindrit helikopter, ku disa herë kam parë unë veten të tillë, është ai prindi që është mbi ty për gjithçka. U veshë, u ftohe, mos e bëj këtë kështu, pra është ajo dëshira jonë për t'i mbrojtur fëmijët, por që deri diku ju merr frymën fëmijëve. Edhe nuk i lë atyre asnjë lloj iniciative apo ju a bën shumë të vështirë vendimmarrjen. Edhe në një farë mënyrë kur ata arriten, i bën këta fëmijë të varur në ty, kështu që kjo nuk është një mënyrë e mirë edhe nuk është mënyra e duhur. Ndërkohë, mua më pëlqen më shumë ky stil, edhe jam partizane edhe tifoze e këtij stili, është prindërimi me autoritet, që është ndryshe nga prindërimi autoritar. Prindërimi me autoritet është ai lloj prindërimi ku prindrit dhe fëmijët e dinë shumë mirë se kush janë, dhe prindrit, duke qënë që janë më të rritur, edhe logika e tyre është padyshim më e pasur edhe e ftoht, i ftojnë fëmijët në të gjitha bisedat e tyre me duke i trajtuar me dinjitet dhe me respekt. Ku fëmijëve ju tregohet në gjërat, pra ka një shkak, ka një pasoj. Ta janë prindër që ju vendosin, i ndihmojnë fëmijët që të shikojnë kufit dhe ju vendosin kufit të shëndetshëm në jetën e tyre. Që këta fëmijë të mësojnë përgjegjshmërinë, që këta të fëmijë të mësojnë se kush janë në jetë, që këta fëmijë të mësojnë që në jetë përveç kënaqësive, ka padyshim përgjegjësi edhe detyrime. Ky është një ndër stilet e prindërimit që është pak më i vështirë, sepse shumë herë duhet të jesh the bad guy. Pra fëmijët e tu duhet të shohin që mami dhe babi din të thonë jo, edhe nëse ti nuk e ke mësuar ende ta pranosh atë jon, do vi momenti që duhet ta pranosh se nuk e çfarë bën, në kuptimin që fëmijët kanë nevojë për ca kufi të shëndetshëm. Nuk mundet të ndodhë që fëmijët e tu, unë nuk jam duke folur në asnjë moment për të imponuar, por jam duke folur për të bashkëbisedim, jam duke folur për shpjegim dhe për vendosjen e kufive të nevojshëm, të cilët deri në moshën 6-7 vjeçare i ndihmojnë fëmijët që të formohen, që karakteri i tyre të formohet. Mendoni një fëmijë që është i vogël, 2 ose 3 vjeç dhe nuk di se si ta shprehë natën dhe zemërimin, edhe thjesht hedh një lodër apo përplas diçka. Ktu vjen prindi me durim që fillon dhe i shpjegon, ti mund ta thuash çfarë ke, pra përmes pyetjeve e ndihmon fëmijën që të kanalizojë të gjithë atë botën e tij emocionale dhe gjithçka se çfarë është duke i ndodhur. Kështu që përmes këtij prindërimit me autoritet, na mundsohet apo le të themi në një farë mënyrë bëhet më e lehtë që fëmijët të arrijnë të kuptojnë veten e tyre, se edhe në jetë nuk do të jesh gjithmonë ti qendra e vëmendjes siç mund të jesh tek mami, tek babi, tek nëna që gjyshin në mënyrë të veçantë që të përkëdhelin edhe ta plotësojnë, por ti duhet të jesh njëri që do të ndërveprosh me shoqërinë, ku do të kesh padyshim edhe përgjegjësitë edhe detyrimet e tua. Unë nuk do të thoja që prindër të suksesshëm janë ata që nuk kanë hasur asnjë vështirësi, por prindër të suksesshëm janë ata që asnjëherë nuk dorëzohen. Sepse shumë herë ndodh që gjërat bëhen të vështira, edhe prindrit thjesht dorëzohen, edhe në një farë mënyre e transferojnë prindërimin e tyre tek personat të tjerë, siç mund të jenë gjyshrit apo kushërinjt, apo ndoshta edhe dadot, padyshim që neve na duhet të kemi ndihmën e personave, mund të kemi nevojë për ndihmën e personave të tjerë në jetën tonë që do të kujdesen për fëmijët tanë në orë të caktuara, por le të mos harrojmë që në momentin kur ne kthehemi nga puna apo nga ajo gjë që ne jemi duke bërë,
për të mirën e familjes, që në pjesën më të madhe të kohës është puna. Të jemi të fokusuar tek fëmijët, edhe të mundohemi që këtyre fëmijëve t'ju japim veten tonë, atë setin e vlerave. Pra siç e thash, rikthehem përsëri. Për ne është shumë e rëndësishme që fëmijët të mësohen dhe të bëhen njerëz të mirë. Për mua kjo është gjëja më e rëndësishme. Të falenderoj për çdo gjë që ndave dhe mënyrën që shpjegove modelet e prindërimit, sepse është vërtet që ne gjejmë veten tonë, edhe unë kam dy fëmijë, në të gjitha këto stile, në bazë edhe të mënyrës se si ne jemi prindëruar. Prandaj mendoj që prindërimi i qëllimshëm ngjan shumë me prindërimin e vetdijshëm, që kthehet gjithmonë te gjithja jonë dhe të shohim ku i kemi ato barierat ose pengesat ose disa modele që ne kemi mësuar që duhet të ndryshojmë në mënyrë që ne të udhëzojmë fëmijën. Mendoj prindërimi është një mision dhe roli jonë si prindër është të udhëzojmë fëmijën të gjejë individualitetin e qënjes se përse është lindur dhe rreth modelit që në ofrojmë dhe vlerave të forta në familje, pastaj ata e kanë shumë herë më të lehtë që më vonë të jenë të kenë suksesin dhe të gjejnë atë qëllimin e jetës së tyre, se në fund të ditës suksesi për mua në fakt është më shumë realizimi shpirtëror ose realizimi që dikush ndjen me mënyrën se si kanë jetuar jetën e tyre dhe është shumë e vërtetë që ne jemi ajo ura lisë ose ajo guida që ndihmon fëmijën për të zhvilluar, për të vetë zhvilluar dhe të ndjenë këtë sigurinë në modelin që ofrohet. Të falenderoj pa mas për të gjithë informacionin, një vlerë shumë e shtuar për emisionin tonë dhe shpresoj edhe për shikuesit që po na dëgjojnë. Faleminderit. Ju falenderoj unë ju, do ju pyesja ku mund të gjejnë më shumë informacione shikuesit rreth punës tuaj. Duhet edhe vetëm edhe një gjë të vogël në fund fare. Ndërsa ne jemi duke prindëruar të mos harrojmë që shumë herë fjalët tona, unë do ta quaj predikimet në thonjzat tonat, shumë herë bëhen zero dhe zhvlerësohen nëse fëmijët shikojnë që jeta jonë nuk është si ajo gjë që ne predikojmë. Pra shumë herë ose në pjesën më të madhe të kohës prindërimi është ajo çfarë fëmijët shikojnë tek ne. Pra mënyra se si ne e jetojmë jetën është e barabartë me mësimet që fëmijët do të kenë. Nëse ti e mëson një fëmijë që të gënjej apo të fshehet vërtetën apo nuk e di se çfarë, sado që ti thuash më në një situatë tjetër që mos gënjej, ai ka parë ty. Kështu që mos harrojmë që gjithçka që ne bëjmë duhet të jetë e njëjtë me atë që ne themi. Në lidhje me nëse ka prindër që janë të interesuar, mund të më gjenë shumë kollaj në Facebook ose në rrjetet sociale në Instagram, gjithashtu edhe tek blogu profamilia@wordpress.com. Ne do të fillojmë shumë shpejt këtë të mërkurë, do të fillojmë një kurs free online për prindër edhe për prindërit që janë të interesuar. Do të fillojmë që me parimet e para të prindërimit, edhe pastaj do të fillojmë sipas nevojës, sipas moshës, edhe mendoj që do të kemi një rrugë të gjatë për të bërë me prindit. Kështu që nëse ka prindër që janë duke na dëgjuar dhe kanë dëshirë dhe kjo gjë ju zgjon interes, le të kontaktojnë me mua dhe përmes një adrese e-maili ne do të bëjmë pjesë të këtij kursi prindërimi. Sa e lumtur jam që dëgjoj që këto ekzistojnë edhe në Shqipëri, sepse mendoj që domethënë duhet edukojmë nga të gjitha format, edhe më vjen mirë, sepse kam shumë faleminderit vjetore me Shqipërinë, por më vjen mirë që po të takohemi, pak më shumë kudo që ndodhemi të gjithë shqiptarët, domethënë duke edukuar veten tonë dhe kuptuar më shumë rreth temave të ndryshme dhe prindërimi është padyshim një nga misionet më të rëndësishme dhe më sfiduese që do të kemi ndonjëherë. Gjërat e tjera më duken shumë të lehta, por normalisht kjo mision është më e rëndësishme dhe vlera e vetë edukimit dhe marrje sa më shumë informacioni nuk mbaron kur, si në jetë në fakt, duhet gjithmonë të vetë zhvillohemi në të gjitha fushat, kështu që ju falenderoj dhe njëherë për të gjithë informacione dhe për të gjithë kohën që na dedikuat sot, dhe të doja një mesaj të shkurtër para mbylljes së emisionit për të gjithë shikuesit. Edhe unë ju falenderoj me shumë zemër, edhe jam i lumtur që më bët pjesë të kësaj bisede, edhe ju ndjek dhe jam krenare për ato gjëra të bukura që ju si nëna dhe si gra shqiptare jeni duke bërë atje dhe do me thënë me jetë të tuaja dhe gjithashtu duke mbështetur dhe duke inkurajuar njëra tjetrën. Është shumë bukur dhe është një gjë krejt e veçantë. Nëse unë mund t'i lejoja vetes një mesazh të fundit, se fjala mesazh është goxha e madhe,
do t'i thoja zonjave apo prindërve që janë duke na ndjekur të mos e humbasin zemrën pasi janë duke bërë gjën e duhur. Ne jemi duke kryer edhe duke formuar historinë. Historinë e këtij kombi, pra të kombit shqiptar, po dhe historinë botërore. Donjëherë duket sikur është një gjë shumë e madhe, absolutisht po, sepse ne nuk jemi duke rritur vetëm fëmijët tanë, po jemi duke rritur edhe individët, edhe pjesëtarët, antarët e më të rinj të kësaj shoqërie. Ata që do të jenë në vitet e ardhshme, mjekët, ekonomistët, arkitektët, artistët, nuk e di se çfarë profesionistët që do të bëjnë shumë gjëra dhe do ta çojnë jetën përpara, shkencën, diturinë. Kështu që asnjëherë të mos dorëzohemi dhe të mendojmë që prindërimi nuk është një gjë shumë e rëndësishme. Edhe do t'ju lutesha në mënyrë të veçantë prindërve të rinj të mos hezitojnë të mësojnë fëmijëve gjuhën shqipe, sepse është një ndër trashëgimitë e bukura që ne nuk duhet ta lëmë asnjëherë që ta humbasin. E di që është e vështirë, sidomos me nga juve që jetoni atje, por do të jetë një dhuratë e bukur që fëmijët tuaj do ta mbajnë gjithmonë me vete. Unë ju falenderoj me gjithë zemër edhe jam e nderuar që isha pjesë e bisedës tuaj dhe ju uroj vetëm suksese dhe shpresoj të dëgjoj vetëm gjëra të bukura dhe të mira për jush. Shumë, shumë faleminderit dhe njëherë të kemi arritur kështu në fund të emisionit, do shihemi përsëri javën tjetër. Gjithë të mirat. Mirupafshim.